Allahu të baraka wa ta'ala në jetin e parë të kësaj surë thot sëbëha lillahi ma fis samawati wal ardi wa huwa l'azizul hakim. Allahun e falenderojnë, e lartësojnë, e madhrojnë, e bojnë të spi qka ka në qejë e në tokë. Wa huwa l'azizul hakim, Allahu është i plot fuqishëm, Allahu është i urtë. Është interesant vazën ky ajeti apo kjo fjala sabbaha lillahi, Allahun i ka tri kuptime. Sabbaha tasbih, e para Allahun e lartësojnë, e lartësojnë duke e zhvesh nga çdo tëmet që ata të cilët nuk e njohin Allahun mund ta njollosin qenien e Allahut subhanahu wa taala, ata që nuk e njohin Allahun drejt. Kuptimi i dytë, e madhrojnë dhe e falendrojnë Allahun të baraka wa ta'ala. Kuptimi i tret, e bëjnë Allahun të spih. Thotë Abdullah ibn Abbasi radiallahu anhuma, si kur transmeton imamul Kurtubi rahimahullah, ma fis samavati, Allahun e lartësojnë, e madhrojnë, e falendrojnë, e bëjnë të spih, krejt që ka ka në qej, prej botës e engjëve, me leqve, o në ardi, edhe që ka ka në tokë, krijesa që kanë shpirt edhe që nuk kanë shpirt. Krijesa që kanë shpirt dhe që nuk kanë shpirt në tokë, Allahun e bojnë të spih. Kështu vjen një pytje dhe ndokush prej neve kish me pyt, e si e bojnë të spih Allahun këto krijesa? Krijesat e ndryshme. Ne këtu nuk po flasim vetëm për botën njërzore. Këtu bojnë pjesë gjitha botrat, për pos botës njërzore, për pos meleqve, për pos gjinve, bota shtazore, bota bimore, bota e ngurt, krejt botrat që ne i njohim dhe nuk i njohim, e bëjnë të spih Allahun. Sabbaha lillahi ma fis samawati wal ard, Allahun e falendrojnë, e lartësojnë, e madhrojnë, e bëjnë të spih çka ka në qej e çka ka në tokë. Çdo gjë tash pyetja, ajo pyetja logjike është, e si e bëjnë të spih Allahu dhul gjelal, çka thot në surën Isra jetin 44, walakin la tafqahuna tasbihahum, ju nuk keni mundësi me e kuptu dhe me e përceptu tasbihin, falenderimin, lavdatat, madhrimin, lartësimin që gjitha botrat dhe krijesat me shpirt dhe pa shpirt ja bëjnë Allahut. Por ne është këtë diçka e pa përceptume. Allahu akbar. E këtu tani kemi me artën i fjale madhe e Ebu Bekrit radiallahu anhu, pa përmendi vetëm, prap do t'i kthejmë kësaj fjale të madhe. Unë kam meditu kogja gjatë dje, e sidomos sot për këtë fjale të madhe të Ebu Bekrit radiallahu anhu. Thotë Ebu Bekri radiallahu anhu, el ajzu anil idraki idrakun. Kjo është me të vërtet një koncept filozofik, po them kuptimin gjësor filozofik, se ne edhim si shkolla ehlusunetit për bal shkollës se filozofis ka qëndrimet prera. Mirë po e them kuptimin gjësor, jo në të kuptimin terminologjik, është një koncept jash zakonisht i fuqishëm. Thotë Ebu Bekri radiallahu anhu, impotenca, pa mundësia, pa aftësia për me perceptu një gjë është perceptim. Kur njeriu është i pa aft me kuptu diçka, me njoft diçka, çatëherë e ka njoft çka? Tate po iman një dy tre shemboj për me zbërthy këta dhe kjo më konë me e kapshme. Shqenë vlazen, ky regull që ka thonë Ebu Bekri radiallahu anhu vlen për ata njerës që mendjen e tyre e shfrytëzojnë gabimisht. Ka thonë ulemaja, krijesa më madhështore që Allahu e ka kriju tek njeriu është mendja e tij. Dhe që një këto me vëmendje, kësha pas dëshirë të mos me arru, dhe kur bani debat dhe muhabete me njerëzit që kanë dilema dhe mendjen e tyre e shfrytëzojnë gabimisht. Që ka thonë ulemaja, e kanë nxjerrë këtë mësim nga Kurani dhe nga mësimet e pejgamberit e zonë. Krijesa më madhështore, ajo gjëja më madhështore që Allahu ja ka kriju njëri, është mendja e ti. Nuk ka diçka më madhështore se sa mendja. Prandaj ky njeri që Allahu te barekehu te ala e ka jap këtë nimet, këtë dhurat, mendjen, logjikën, racion, ky duhet me përdor ashtu sikur Allahu na ka mësuar mendjen. Në momentin kur e përdor ashtu sikur Allahu na ka mësuar, e ka kërku, atëherë ky është ai njeriu që Allahu ka thënë për të
لقد خلقنا الانسان في احسن تقويم. E kemi kriju njeriu në formën më superiore, në formën më të bukur. Ky është ai njeriu. Allah na ruajt me fillu njeriu mendjen me shfrytzu gabimisht, atëherë është shumë problem. Hajde t'ju japi, t'ju marr një shembull. Që shfrytzohet mendja gabimisht. Qëra njerëzve kanë njerë, çtunë njerëzve që kanë kësaj lloj dilema, mos i thuni ka thonë Abu Bekri. As mos i thuni ka thonë Kurani, po këtu ne do të më jap argumente logjike për me i zbut. E kur i pranojnë argumentet logjike, toni me provu ata me e pranu Kuranin. Se menjere Kuranin si pranan, menjere fjallën e Abu Bekrit nuk e pranan. Ta marrë një shembull qysh përdoret mendja gabimisht edhe mbarë. Shkojmë në një supermarket. Supermarketi e ka një peshore. E pyet pronarin e supermarketit sa artikuj i ke në supermarket, thot i kam 5000 artikuj. Thot të lutem, a e din sa peshojnë artikujt e tu? Thot artikujt e mi janë pe 1 gram e dejnë 5 kg. Shembull. Me marr një pecivo, as di çfarë një pecivo, sa i dhem pecivo? Ha, sheqer plon, Allahu shpërblet. Aja e ka për shembull 1 gram. Ai thot i kam 5000 artikuj në supermarket, e kam një peshore, një matse. Artikujt e mi janë pe 1 gram e janë dejn 5 kg për shembull. Ti i thush, kjo peshorja jote, a është precize, a i matë sendet sakt, thot po. Edhe ai fillon me testu. 200 gram sakt, 200-300 gram, 1 kg rregull. Që ky është ka e shfrytëzon mendjen mbar. Vjen tash ky tjetri që don me abuzu me shfrytëzu mendjen mbrap, thot hajde ta matim një kër mbi këtë peshore. Çka ndodh në këtë momente? Çka ndodh? Logjikisht. A mundet me mat kërin me peshu jo prishet ajo. Tash çka thot ky bashibuzuki, ky bashibuzuk, kok prishur. Ky thot ka peshorja keqe. Çaja peshorja precize, që ishte e sakt dhe neve na jepte rezultatin me gramazh sakt. Ajo ishte e sakt. Po kur provoj këj me matë veturën me qitë mbi të, dull peshorja e keqe. E po tash problemi o të peshorja o të koka. Të koka? Allahu Akbar. Problemi o të koka, jo të peshorja. Sa bashi buzuka i kemi ne? Që kokën Allahu që ju ka jatë? Që është krijesa më madhështore që Allahu ja ka falë njëriut? Mendjen. Ky e merë këtë mendje, ky bashi buzuki, edhe donë me matë kerin në peshore që mundet vetëm 5 kg me matë. Edhe në fund akuzonë të peshorja ko ka falcë, peshorja ko ka e keqe. A nuk e din që ky e bashi buzuk? Ky nuk e din që e bashi buzuk. Prandaj, një shembul tjetër. Të gjithë keni dëgju për atë majën e lartë të Himalajeve. Apo këtë dënjaja? Mirë, atje në pikën më të lartë në Himalaje është një insekt i vogël, një miz, një bibrec, një milingojnë, çka të dush thuj. Tash ti anis me kokën tënde, me bo llogari e para llogari. Çysh ka mujt ky insekt kaq i vogël me shku në atë pikë kaq të lartë atje? Çysh mundet mund ngjit? Me anisti me mendjen tënde me bo këto llogari e këto para llogari nuk del kur. Nuk del kur rezultati i duhur. Mirë po, rezultati i duhur del atëherë kur mendja jote, që është dhurata më madhështore që Allahu ta ka jep, ju ka bëu teslim, ju ka dorëzu fjalës Allahut, wallahu ala kulli shay'in qadir. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Allahu është i plot fuqishëm mbi çdo gjë. Allahu është qadir. Tash mos i dimë këtyra insekt i vogël që mund të bëkon 1 cm, u shku tash ti kemi bë pyetje, sa pyetje kemi i bë. Po ti i bën pyetjet kot se ti tash ti je duke u mundu mendjen tënde me shfrytzu gabimisht, jo mbar. Çto dy shembuj që i mora e kësi shembuj çdo njëri prej juve mundet me i pru me 10ra 10ra shembuj, çka dëshmojnë? Këto dëshmojnë për një send shumë të madh. Cili është ai send? E tash që debati mes besimtarit dhe jo besimtarit. A i se ndoshtë se mendja dhe racio, mendja e njeriut është e limitume, është e kufizume. A dim se e përmendim këtë këtë muhabet? E përmendim për meselen, walakin la tëfqahune të
të spihahum. Ju nuk mundini me e perceptu dhe me e kuptu të spihin e tyre. Po Allahu të barë ka otara pëllat, sebbaha lillahi ma fis samawati wal ard. Allahu në bëjnë të spih, e falendrojnë, qëfar ka në qeje në tokë, e tash të bëdhush, e po mirë, ka zëmë ti mund që këj muri gjami, së shë bëndë të spih Allahun. Po së mundë është ti këto me e rokë, se kapë, së ta kapë ti kjo. Së mund është ti këtë me e kap. Ti qka kap? Ti kap që është bëhet drita. Ti kap që është ndërtohet gjamia. Ti e kap nësa grad uj vlan. Nësa grad ngrihet. Mi të më një shemull tjetër. Subhanallah. E harova një qytet. Mundeni në Google. Me goglu. Një prej qyteteve që është më i ftoftin bot. Minus 70 është temperatura gjdere. Subhanallah, mës më vesh ata që shdo të më vesh në ato gjendje, atërë ngrihen. Mirë po, ata veshen, pregaditen, jetojnë në klim specifike, po sytë nuk im lojnë. Vështurët pytja, pse nuk ngrihen sytë? Pytja, po, a ka uj në sytë? Po Allahu të baraka wa ta'ala këtë uj në synin tënë dhe në synin tëmë, e ka bo mës më ngri edhe minus 700. Allahu Akbar, Wallahu ala kulli shein qadir. Allah, e po ti se mërvesh, po se mërvesh ti. Ti muslim që s'ka me mërvesh, se s'mundesh me mërvesh. Ti e i vogël me mërvesh dhe s'ka. Je i vogël, ka shi fuqis Allahu të barëk vë tala. Pra ndaj, mendja njëri të e limitume, mos kalo, në momentin kur ti don me mërë dhe s'ka vesh, atërë, si kur thotë popli, del në sërnisht. Del në sërnisht. S'mundesh me i mërvesh ti krejt këto. Po ti i beson si besimtar dhe nuk e ke problem me i besu këto si besimtar, ashtu si Allahu subhanahu wa taala na ka mësu neve. Pastaj thot Allahu dhul jalal ayatin 2. Lahu mulku samawati wal ard. Allahu akbar. Allahu i takon pushteti çka ka në qej e në tok. Allahu akbar. Allahu i takon pushteti absolut çka ka në qej e çka ka në tok. Allahu Akbar. Sa sasi e shiut dhe ujt dëpunot në qil. Sa herë ne kemi nevoj për uj, pa Allahu nuk elshen ujn kur dojmë ne. Kur të shqeqojmë ekspertat e meteorologjis, kur ka të reshura, ata i kanë do parametra, edhe të regojnë thojnë kara, edhe kanë ra qekaq litra shi uj kanë ra. E ta shkanë thonë ulemaja, këtë kanë prurën një shemull tjetër, pra për këtë debati, se kjo debat shumë e nëndësishëm. Debati, mendja, është e kufizume, apo nuk është e kufizume. Ti, a mund është me i marrë është këtë sendet, asë mund është me i marrë është këtë sendet. Kanë thonë ulemaja, dy shokë jë ndalë para detit me zdej, shembol. Edhe njërin për i thët tjetërit, a din sa ka ujë që të ndetin me zdej, a din sa litra. Qaj që bën përpjekje tash me kazu sa ka hoj, qaj është ignorant, budal është e, ahmak. Qaj që thot nuk e di, qaj është i meqëm. Kjo është shumë e thjesht, o vëzër. Kjo është shumë e thjesht. Kjo debat logik. Jënë ndalë dy shokë para detit me zde, për e thot shokë që shokët, a din sa mundet me pasuj, ka darë thaun e sashtë ta marë, tha digitronë, qëta shumë të kazaj. Se parametra thujnë kështu. Në regull, ne nuk po i nënqmojmë parametrat. Mirë po, el ajzu anil idraki idrakun, impotenca, pamundësia, nuk ke mundësi me i perceptu gjanat, kjo është perceptimi. Për dhe njëri u kur nuk i kupton shumë gjëra, ka thonë Ebu Bekri, atëra a i vjen të njohja Allahot. Men arafa nëfsehu, fëkad arafa rabbe. A i që e ka njoft vetën e një Allahun, a i që se njëh vetën se një Allahun të baraka wa ta'ala. Prandaj, Allahu të baraka wa ta'ala bëtë lehu mulku samawat. Pushteti absolut i takon Allahu subhanahu wa ta'ala në qiej e në tokë.